Jo, interesi vjen edhe për shkak të qëndrimeve që Albin Kurti ka patur edhe në opozitë, pra duket sikur nuk ka qenë koherent, po themi, me ato që ka patur me qëndrimet e tij kur ka qenë në opozitë. Duket sikur po i dorëzohet presionit edhe para një muaj, po duket sikur po i dorëzohet në një farë mënyre. Dhe shumë e kanë quajtur që nëse ai do ta pranoj asociacionin e komunave serbe, po bën një vetvrasje politike. Pak të kështu është analiza. Tani unë nuk jam analist, ju i keni analistët në studio. Unë jam këtu për të ofruar pikpamjen time mbi atë se çfarë po bën dhe çfarë mund bëj Kosova si shtet. Nuk jam interesuar për fatin personal të X apo Y politikanin Kosovë, me gjithë respektin që kam për klasën politike atje. Por ne jemi në një situatë ku në marrëdhënien ndërkombëtare gjithmonë duhet të gjesh një balancë të mirë mes asaj që është ideale dhe asaj çka është e mundshme. Kur lexoj tekstin të bërë publik dje nga shërbimi i jashtëm i Bashkimit Evropian, mendoj që është një tekst që ka element pozitiv me impakt të ndjeshëm për Kosovën. Më vjen keq që nuk ka një diskutim më shterus në opinionin publik për garancit apo mesajet që mund vinë nga vëndet antarët BE-s që nuk e ka njërë Kosovën, pra a pritet që të kemi levizje konkrete në të drejtim, nga Greqia, nga Slovakia, Rumania, Spanja dhe Qipro, apo katërshja e vëndeve antarët NATO-s që nuk e ka njërë Kosovën, sepse Kosova për momentin po konsiderot si një çështje kyçe e sigurisë rajonale, ndërkohë që një njohje nga ana këtyre shteteve apo një lëvizje drejt njohjes do ta kthente Kosovën një çështje të sigurisë europiane.